ci fare un operato. Secondo me. Che ho detto su? Ci sentiamo. Vamo, ci sta cottosto. Poi io. Questo è Havish. Havish. Poi se come dare da una tipo scappa. Non problema. Ma sei. Che ho scelto il piano. Panorami, ma poi lei. Shkojm dagu të kshu. Hop. Shkojm te koka. Plan kok. Beniku. Ja, mos. Lëro për zonë. I shkojm këtu. Ja, se do dosh. Nuk no, çum të bëj. Hajm më bëj më shumë se më. Lëro më për zonë. Ja, më bëj dhe lëro ja si për çu. Po bëra kokën ta zëm bashkë. Thank you.